Për kundër që në Kosovë po krijohen vende pune, me gjitha të mbetet për të diskutuar mjaft në nivel, në nivellet ndryshme të shoqërisë tonë, dhe fakti që njerëzit po largohen nga ky vend duke e braktisur vendindjen për të kërkuar punë në vende të ndryshme evropiane. Dhe në këtë mënyrë braktisën fshatrat, braktisën lagje, shtëpi në fshatra qytete të Kosovës. Është një rrëfim sërish nga komuna e Shtimës, por jo për të mirë si rrëfimi i parë. Është kronike gazetarit Batir Cakolli dhe tregon se përkundër faktit se asfalti u ka shkuar deri te dera, por banorët e disa fshatrave të komunës së Shtimës kanë zgjedhur që thjesht të mos jetojnë atje. Është fjala për fshatra pa banor, fshatra komplet pa banor. Një kronik e gazetarit Batir Cakolli. Në përpjekje për ta lehtësuar jetën, banorët i kanë braktisur vatrat e tyre të mosme dhe janë shpërngulur në qytet apo në fshata tjera më të afërta të Shtimës. Fshati Llanishtë ndodhet 14 kilometra larg qendrës komunale. Rruga me shumë kthesa tashmë e asfaltuar të shpjen në brendit të fshatit. Shumë marra e fushat që thonë se bëjnë bereqetin kanë mbetur të pashfrytzuara. Edhe këto shtëpi, kur deri vitin e kaluar kishte banor, janë mbyllur. Është kjo fshati Llanishtë i komunës së Shtimës. Merreni me mend, rruga e asfaltuar, ujë mjaft, rrymë po, kushte për jetesë po, por njerëz nuk ka. Do thotë, Llanishta është e boshatisur. Asnjë familje nuk jeton, edhe pse ka ndërtuar shtëpi viteve të fundit, ata janë shpërngulur në Shtime. Vazhdoni boshatisja fshatrave të komunës së Shtimës, në munges të perspektives, kurse rinja veç kanë ikur në botën e jashtme. E një banor duke parënësin e kësaj bjeshke me ajer të pastër e bukurit të rralla të natyres, ka ndërtuar një shtëpi malore dhe shpesh e viziton këtë anë. Kushtet për jetesë janë të mira në Llanishtë, ka rrym, ujë, rruga është asfaltume, kushtet janë të mira, Llanishti e ka një pamje shumë të mirë për jetë. Unë jam këthy këtu në Llanishtë, të i maru do villa, do shpi banimi këtu, më këthy me etu, mi motivu edhe njerës për me orën të armën me etu, se është kushtet janë shumë të mirë në Llanishtë. Fshati Llanishtë është vendi mirë për tjetuar me rrugë të asfaltuar, ujtë i bolshëm, por edhe natyrë ma gjepse. Dimri i kishte edhe në jetë shumë gjyshe këti fshati. Ndërsa qetësia në këtë vend krijon të zhurmë të mërzishme, sepse nuk dihej ndonjë banor aty pari. Ty vetmin që mund ta gjesh çdo herë në natyrë duke shëtitur është mullisi i fshatit që nuk ka shumë punë, por mulliri nuk e mbyll asnjëherë. Në fund realitetit komunat i kanë fojet. Më spori pse? Rrugës shumë e vonës. Pa rrugë nuk jetohet. Kto që tash nuk e kanë shumë rruga pa di hava armo. Tu ka shumë e mirë. Vendi është shumë e mirë. Edhe bereqet ka. Mirë po ku e na mo? Kujna mo, ka ndikë për pulota, s'kvejet mo. Kretë të tërën shkaktorët komunarë, po këj më linë punën bëbë e bëbë gjyshë. Ta është këj në luft të djegën, mas luft të kemi që 5 vjetë kemi këtuja 5 funksion. Jam i gëzushëm që këtu në venin në duhera 5 që shakonë. Më rrujt të radita, ta këshirëm a Perunë dhe që të kutë mas neva jo. A e ka thënë se çdo ditë herët në orët e parat më mëngjesit për të shëtitur malin dhe ajrin e pastër të fshatit Llanishtë. Dikur e kemi punuar shumë tokën, në këtë vend është bërë buka shumë, por edhe gjërat e bereqit e tjera janë bërë, rëfen banori fshatit. A përshe, 1 kg një kumpire ko, po kush me punu mo, s'ka njerëz, ka nik njerëzit. Këto problemi, që të shotë këtë vend, kërë, gjenaho, mero. Fshati Llanishtë, i cili ndodhet pa kilometra larg qytetit të Shtimës, ka mbetur me vetëm një molli e pa asnjë shtëpi. Ky fshat është ndër banimet e hershme të kësaj ane, ndonse numri i banorëve për gjatë viteve është dobëluar. Banorët e larguar nga fshati thonë se jeta në këtë anë ka qenë gjithmonë e mirë dhe ato pak fiset që kanë qenë kanë pasur harmoninë mes vete.